t-shirts are too sad. What? Prosecco. Tu viens? Komplekse dieet. Ja, kan die wetje kon nog volgen. Als je in kortine de dieet hebt, dan met data, 3 dieet is dat, 30 duur, voor je aan boven. Je gaat boven op 6 jaar. Dat is de boer. Dus ik ben gewoon een vreugde. Als je gaat boven op een pies in zaken, de duur naar je aan het museum, ik heb een miljoen, ik heb een historie, ik heb een historie, ik heb een miljoen, ik heb een miljoen, këtu kam gëmbëlluar dorën Nica, ona pera, që sa pjerë kam gëmbëlluar këtë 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 një dhe gjë është të duja po kjo si s'ka qene vjetësh, kjo është përpunime e qeneve, që të bëjmë e qene. Kjo është pasti që jetë e cikjerë, të prapë të jenë në bashkë që të në jetë. Struktura të prapë është si që ka që në jetë. Kjo është rëndë të shumë në jetë. Po, që të kjo është gjithë buzhina. Më dalim edhe nga pjesa jashtë. Kjo është nga godina të prapë në të vjetë. Kjo është nga të një datën. Kjo është nga të pyshe. Këto portat, tani të kisha një ide, këto i lashtë rezervë, në pyt, kisha qërë të i lejë gjitha në këmë, kushtë do që të vjetë visitojë që ka pasë këtu. Këto pjesa tjetër është bërë që dhe gjithë kjetë vetëm me erëza, kështë fut është pjesën e restorante. Po e tiri shto drita është nga shkatrut me të ne nuk jo visim shmimi dhe ju e vazhdo në drita. Fikim në drita, fikim drita. Fikim drita, ku që ka? Kjo që ishe strukturës. Kjo është modeli pjatave që kuzhinë e të gjithë në ndryshë se e tjo. Po kuzhinë dhe jetë koncept tjetër nga i atje? Gjdo gjë ndryshe. Këtë jetë sala kjetë, prave kam rrëti gjetë nga, prave kam rrëti si qka që jenë. Këtë jetë porsia në magazinë që marë kërëtorë, marë pjata, marë porsinë. Pjesa tjetër është banjë, që lidhë në bashkë në kuzhinë, është bërë që pjetët në stafët atë që qitë. Këtu kemi 5-10, kemi dhe të invalid, banjë, kemi pjesë në serës. Okay. Yes. Këtë këtë bërë si koncerë, këtëm për që të rekojmë, të rekojmë, këtëm të vjetë personë. Dime i të shoke se për balon për vejët nga gjallë, më ndohemi që të vejë më të pema dhe të qka më ndryshe. Dalim të të të. Sejnë një lirë, dy një lirë edhe të të bëtë buka. Gjdoj gjotë e strukturë më ndryshe, nga të gjitha më ndryshojë. Sa bukur është vendi, ëh, si.
kush duhet të rrihen. Kjo më ato se kemi proponimin e jukave dhe një shqitatë sa qiqeve që duhet të dorë. Këtu është domët e fjetinat. Çdo gjë dhomë është ndryshe. Ka kohë kohë këndime të vogla, ka mundë për arka që kanë qenë gjithë ku i kam rritur. E vatim, grofi është nga poshtë edhe nga zbjë dhe lojanësh. Këtë strukturë, gjithë dhomët ka një strukturë ndryshe të lama. Këtë e kam rritur bjëdu prapë, fyrë si që kanë qenë. Kapacitet 30 metra. Kjo pjetra që ndryshe, që të putin të putin. Kjo të shikim e sabotuar që kanë qenë në tërdovra, edhe s'kishim rrug tjetër që të përën edhe i sabotuar. Që kanë qenë ambjendet kufline në ushtarën të reperën? Jo, magazinë. Magazinë e që? Kjo që në vetëm dosje arre. Zdo gjithë plus kam parë, pjetina ka që vetëm në shtimë në parë. Kjo ta një kohë të funit është pastruar, ka ca arka, dhe këtë mundoj të bëjmë një zyrë, edhe gjë informacionë, në përpojnë. Dhe gjë që vinë të Roma, hoteli, rezervime. Recepcionë. Ati? Ati në serat, po të shikosh e dhoma tjerë kanë brife. Nga që ka të dyrët edhe tullën e ledhët prapë të tjene. Kjo është rëndë, këtu për dushën, rejetën. Këtu të kete sauna ka o tjene. Këtë e kena përpunuar dhe kam përdojë salatën për dhe kërën bërë. Kjo të kërën funksion të? Po, funksion. Edhe shumë përpunimet i kemi bërë lartë. Po të qëtash kemi të atë produkte që i kemi përpunuar. Po të dojë të bëja që të këmbullojë. Të një janë në ta gjeshma që bërë kontrata me fermerët, me qumështin, me gjitha. Që zdo gjithë të t'i popëvojtë këtë. Të pëshina? Jo, se dhja të atër, ishtë dhja jenë ishtë që dhe këto makinat, që karavanët që vinë të tinë e kjo, u shdo. Po, jam... Po një përpozova që atë ndinë pëshin burë për ndërë, këti. Se dhja këto të shë pëshinë nga që njës dhe vinë të kalonë, që dhe duke. Që e ka dhe, këti. Këtu janë 5 shumë shpia të vogla, ruaj, shpire të tunelit të. Janë 10 tunelit? Po, 10. Të cilat janë shëndruar? Jo, që dhe janë shëndruar. Po. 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 Dhe linja të gati për e? Po. Nga që kërë sezonin shumë të ishtë, i qumështi, edhe dhe të përësit,
Kur të në fikur që të bëjmë në gjamë? Po. Së të në gjamë, për e gjatë, në të bëjmë në gjamë. Së të duke të prafë, e se në gjamë. Në në gjamë. Po, të në gjamë, të në gjamë, të në gjamë, të në gjamë. Tani, në gratë gjatë që majë, kalem dhe e dhe stagjinojë. Tri të poshë. Kista gjinonë nga? Të jam përdu dhe të dhe? Po. Qemi bërë, dakë. Në shumë për pak kemi bërë, se nga sa tjene përpojë vëllu, ta një për më përmëndoj që të bërë në sasija shumë nga. Po është në 33, po? Po, kjo është në gjithë. Bërë si përbërë, bërë si komplejnë sa rëzumunimi, kjo me? Kjo është të rëzumunë, kjo është në këtë vjetë. Këtë mundoj, mëndimi ime është që këtu do një dyqan. Fakt ideja dhe ishte mirë të godinë e vjetë atje, po edhe këtu. Dyqan atë të e rëvë, në gjenë në ndeshë. A të më gjenë? Ska sëmë këtu, po. Po të tërë atë këmë një dansë rezervë. Shumë dajë. Duhet të bësë pakjere, duhet të margjit të është poligon, për poligon që tje për njërë. Po, këtë bëjt. Me haqet. Në bëjtëm. Këtë bëjtë bëjtë një pjusë, që në damë të fundit. Në janë bëjtëm e dhe ka për rektoj që janë bëjtës. Duhet të bëjtë ose salë konferences, ose një restaurant prive, only 40 covers, për very high class, se dje. Këtu jam në dilem, një pjutje. Ajo ti, ka dhe apsirë në tjeder? Po, edhe ka vetëm të dy dune, e të dy katra kanë qenë me hyrje në tali. Po, mund të është, ideja jimi ishe që mund të vëtë hyrje këtu, ku të vetëm gjamë, që dojnë e të cigare, si du zhë, ose sa të konferenci. Po, ka e nga që dhërë, të të dhërë, për e trike, për... Të dhërët në qërë. Të dhërë sa të qërë, ka për sa të në ndështë. Këtu është në të një tjere, është gati, është për fermën e kafshëve, është të në ka. Dhe dhe që të përë në kafshë të parë? Po është kjecave. Kjecave, dhele dhe. Dhe gjëra pa tjere duhen të në poligoni, me gjuaj dhe në shenjë, me harqe, me topa, me për një pita, të që të që të këra majtë, në dhe stilë. Edhe duhet pa tjene dhe ajo në tonjë da kopshë dhe rëbjek të i kapë dhe shpjate. Po, e më në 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 në. Po, këtu qërë e tu? Këtu qërë e tu? Jesh ka ca izolime që të bëhen, shumë shpet, la. Se po ne kemi lënë të një dhirë që bërë që kemi gabime. Të vërë se du ta... Jo, për fatë e janë se të më të rëvëllonë se dhe në hyrë, ja. Ka në artët e vjeta që i në pasu. Ja, të fatë në në pasu shishë, të. Sheshi barë. Të nxjerë një etiketë të vetën me lundë. Ndëm të rëpotën. Do ka një ndryqim. U them jo shumë ndryqimi, a? Do të shumë madhe po? Pa. Zëmbërçaj, zëmbërçaj që u shite me po, me të sraket. Të qalim dhe tjetër. Gabimin është, të dera, në të arru, në ndërë, të bëjnë një gjatë, në dhe, që të shikoj njërë, dhe, po. Po, më të bështë, po. Se kjo është kjo vëta, më të qelë si që e bërë, po tani, po e shikoj unë që edhe të ka të ndërë, që të në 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 të
Pjesën mandej, po ta shikosh. Pjesën e shkallë, mëli. E kush për kafshët, e gjithë e kafshët duhet të përkushtojnë gjithë pjesë dhe ndej. Se e largova më shumë nga larkë, se kafshët sa do kanë e qikë aromë, gjo. E dhe thjenë, sa më larkë, sa më bjën dhe përpunimeve. Pasta që janë pjesët. Të tunelin, e 60 metri i gjatë, edhe i tja i në është për të furdo. Të furdo? Po. Da në ime shumë shpejt kjo. Vërë nësë da. Kjo, 60 metrë. Gjatë. Tjetë janë shkute dhe një tjetë është gjatë, pra. Kjo është planin që ishte që të bëjtëm për lorat, për si punë poligonin, që të bëjnë... Të ishte shumë burë. Ja më ndurë të rrë sa më tjetër. Historie. Po e Tiranës në qëndër turistike e rrëve e sa ka për shkëndërënëse, sepse do lidin në to, edhe një menu vizitash me bëshkëndorët e tjerë në Tiranë, që në gjithë turistike, që në Kaljana dhe Trejës, apo në kantina të Greqë, që në të... Për ka një menu shumë pasur, e ka menduar, ka një të vjetën e bëshkëndorëve dhe dhe të në dhe dhe të atë të të në në të në Sa kam gjetur këtu, e munduar t'i bëj vetë unë një një këmpi, edhe i ka të marrë korejnë, duke i përpunuar, s'ku i marrë asë një ide ime, në që kam bërë grabim, mirë, nuk e di, baj apërsh. E kam bërë për shemë kur vi, një është parë ka një armë të gjithë. Këtë kam gjetë më të gjetë. Qërë, qërë. Kral tjetër, gjutin, një dhe tantës. Këto jam mundua që t'jatë dhe... Vedem tu jam që gabim dhe regulloj, se s'jam mendimin. Jo, njës, një gabim. Këtë tjetëra arkat. Këtë një. Kësh, që janë barë gjithë po. Po ka është historik që dojetë me derë, mështë dojetë dhe njëri të derë. Shterë, i tja ime ishte të vej një projektor, se edhe të qoja filmat e vjetër dhe me zhurë, kur të vje këtu vetë në të ledzonë, dhe të vikë shimë drita tu, kur të vikën drita të projektorit, të shikonë me si punë filmu. Për qenë si dhejtë? Apo të alemë shtu? Shumë burë shë. Qire në qërë që kemi gjetër. Qërë në gjithë libër që e në gjithë në të kushtërës. Po të dhërë bëshë, tu bëshë në sa në me lodra në kompjuta. Që... Pule. Po është pule, në gjithë në kompjuta. Lodra është rakë. E dhe ku bëshë, e kërë si internet center. Që ka dhe internet të dhëmë, të dhe internet shkotje. Edhe me njësa pika që ullën, që ullën e lozin të vinë. Që në vërë të ishtë? Edhe bënë në të gjallë, vëtë të duhet shumë që ullë e kështirë. Po, këta dhe rëgëllur në që dhe të mire. Dhe të shumë dhe në Fortnite. Po, në Fortnite. Edhe aty është janë brënda në gjithë. Janë brënda në gjithë në filozofi edhe rrinë atë dozit. Në majori e të mbukë e në edhe një video game të pris. Bukë e në gjithë. Bukë e në rrinë të bëshu të mollë në në aqë. Aqë e vohë të arë në gjithë shumë. Të po më gomë, të vahë që të bëshu. Në rrinë të vahë të gjithë shumë në motë edhe. Nga të këve klima. Sa e në gëmë? Dhe ka në gjamë kompletër e shëpëmë. Ja. Po ka shumë ato a punim.
shkruar pjesë, kërvale pjesë të uniforme, edhe këtu normal që rrugullohet. Tjede dhe vetë në qove uajt, që një gjithë që... Edhe u vetë jam habitur. Jam katër piva, në gjitha e rëvujt i përstuar. Ja, po të shikëm të këtu jam e tonë. Që i kemë gjenë. Shikëm atët naftës, që i hapëshëm. Se i hoqëm të këtë. Ato të jenë gjenë. Po, i gjenë vëmë. Jo, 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 vetëm arsyeja që e kam bërë këtu, e kam munduar që më zhvendos asfalt, për disa të duaj e shtu. Jo, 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 këtu dhe bëj me një qërë zhavot, si që një në gjyrë tjetër. Jo, ta shqyrën ka kraut tjetër vëtese, shumë dhe shëtë një bukur gjithë panelet, qatia, një gjanë. Po pjesë dhe larë s'ke lidi në të zhërë? Jo, shpar vetëm për këti makinë është e këndër. Dhe e bërë gjithën dhe së larën? Gjitha. Të mund t'i... E me vetë, e prodhon vetë në rritë. Kjo është ideja, nuk e t'i shku një atë një vetë, që për t'i shantën edhe për një fokën, sa vjetë edhe që mëndë. Ti? A ty bëdi që aty dhe të gjithë bëjë kishani? Po, kishani. Kishani një gjithë për dhjithë për dhjithë. Po. Kemi edhe pjesën tjetër, për të shikoj se... Më të ishë, më të ishë me në gajë në shtarë, në bëgjë. To më të shikoj. Ha? Kur ka që ushtarë, atë tjerë janë bërë ushtarë, të serë, në bërë gjithë ushtarë. Jesë, po, fashë nga që në shumë për mua më këtë lojnë që mës tjetë, kur vinë mizë, mës qove e gro, vetëm Këtë taurinë është për... Gjithë taurinë për konsumu, për fjeshtë të gërë tja, qatë pjatë dhe kemi, në ryshë që më përsejë. Po, të shemë, për ujtë, më dorë këtë dhe të dhe. Po, Po këtë bëja këtë për dyre të referat. Po? E brënda vërë nga to karike metalike,
që janë që më të pulës ishile, që i kompozosit dush. Po, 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 se pas tiron historinë e dyve. Nuk kanë ke bëj soi si edhe ti i çaj kot. Jo, jo. Kë ta vëdim? Jo, po vlla emrin tu je vuj soi si ti gratë. Po çdo të vjen tjetër. U bukpesh. Dhe më kazermën, kazermën, kazermën. Su më hepo. Po sa jo një bukë me drita me kështu si tip. Okej. Si shkide bërë që bubura të ka të ato si abin roje që i të e vjeta. Ok, të një të bëmë. Ja dhe kjo vendirojës tjede që vërë është tajnë. Ta tregojmë si ka qenë vjetë? Si ka qenë vjetë? Tre restorante e bitjenë kjo. Po. Ideje që të ketë më shumë pjesën po vinë, po punin, shumë shumë të në brishën dhe ndërgjë. Ato janë bazë restorante, të nëmë. Kjo si shka qenë, të tyra. Të tyra? Shumë, si bërë, kushtë. Po ti bënë qërë përshurë? Që thash, kush do që të vjetë a vizitohet, shka që jenë, ja dhe mrenda, po të shikosh jenë. A do e lërë shu si? Po, si të do, të ishë i gjerë. Nga mata një një gjithë tema, kur a qenë në të konferra, gjoja, u litë. Po, një gjithë gjithë. Po, po, s'ka qenë. Po, kemë edhe vidjen e vjetës, s'ka qenë, s'ka qenë, s'ka qenë, s'ka qenë, s'ka qenë. Po kjo godin është më e mirë, se ka e më mbajtë, se ka pas njësë, po tjetër në që më... Angazhojnë në kësë përmarja të rejë për njësë dhe 200 vëtë atë dhe në shumë. 200 vëtë atë dhe në shumë. Më shumë se 200 vëtë. Duhet i vesh pagat e mija, dhe pagat ullë të së vjen njëri. Ja, rrjetin e njerëzve që do ta mirëmbajnë dhe menaxhojnë. Vetëm mundoj vetëm pjesë që janë shërbime, këtu duhen 250, plus janë shumë propozime, provime të përpunimeve, propozime, mbledhje, prokurata dhe gjë janë mbi shumë, unë them që mos shkojnë 250. Peshore, që e shumë.